para përfaqësuesit e portit të doganës, të kapitenerisë, të karantinës, të kufirit, kanë vajtur me grupin, para kjo është grupi praktikës, quhet, i cili kryen procedurat që i hap dritën jeshile futjes anijes të port për përpunim. Pra është procedur rutinë, është procedur ligjore. Sot, pra, ajo anija kam rritur ditën e diel, më falë ditën e hënë, dhe sot që është ditë e premte, ka shkuar grupi praktikës, që bas sajt, anija është e lirë të futët në port kur t'i jepet shenja nga ana e kapitenerisë. Mirë, po burime në kapitenerija thonë që ende dispeçeria e portit nuk ka prur planin e ankorimit anijes, se në cilën kalat ajo do futët. Shqo që jemi ende në pritje për t'u futur. Pra kjo është procedura e dytë, pas ankorimit në radhën e jashme, nuk është det hapur, anija është në radhën e jashme, radhën e jashme konsiderohet port, është territori portit, dhe në qofë se përshëm ka raste, kur anijet janë te për të mdhaj dhe nuk arrin dot të futën kalat për shkak të cekësis, pas i bëhet praktika, anija mund të shkarkohet dhe në radhë jashme. Shkon mjeti lundrus me vinçat e veta, apo me vinçat e ndrus dhe bëhet shkarkimi. Kjo sa për të ditur se si funksionon. Ndërkohë që të kthehemi tek tema jonë, anija me 102 kontenier, me mbetje teknologjike të kombinatit të Elbasanit, tashmë pret sinjalin për të futur në port, por ende nuk dihet nëse do të stivosen kontenierët në një nga kalatat e portit, apo do të vendosen diku jashtë territorit portit, në një magazin doganore bie fjalë, ose në një territor të mbrojtur, të ruajtur me polici, të survejuar me kamera, siç ka dhënë detyrat prokuroria, kjo mbetet për të parë. Deri tash jemi në këtë fazë të këtij zhvillimi, Arlind. Po, ndërkohë, sa kohë mund të marrë gjithë procedura, Artur? Pra, bëhet një parashikim, çfarë informacione ke? Nuk mund ta përcaktoj sepse kjo përcaktohet. Nuk mund ta përcaktoj sepse kjo ende nuk ka shkuar plani i vendosjes. Kjo mund zgjasit një ditë, dy ditë, disa orë. Por gjithçka është në favor të anijes, ditët që e lejon të presi, sepse ka kosto, e cila shkon për anijet 10.000 tonë, që rreth 10.000 deri 15.000 euro, shkon dëmi që do t'i paguaj autoriteti portuale anijes për kohën që ajo pret. Kështu që ata nuk kanë nxitim, ata presin, sepse gjithçka është ligjore dhe që do kohën e vet. Deri tash ende nuk kemi një sinjal se në cilën kalat do të futet dhe kur do të futet. Po ka ndonjë përcaktim veçantë, le të themi, Artur, pra duke marrë parasysh numrin e kontenierëve që anija mban, lëndët, substancën që ajo transporton, ka përcaktime në këtë kontekst pra që mund ta zgjasim procedurën? Sigurisht, sigurisht që kanë zgjatur, sepse si thash, anija ka mbritur të hënë. Sot është dita e 5 e qëndrimit sa në ratë dhe kuptohet ka raste që qëndrojnë edhe një muaj kur ka shumë fluks anijesh për të hyrë në port, ka raste që ndrojnë edhe 20 ditë, 10 ditë, edhe disa orë. Kjo më varet nga koha në dispozicion dhe kalatat e lira që ka porti. Në këtë rast nuk është ky shkaku, shkaku është që do plotësohen gjitha kriteret e përcaktuar nga prokuroria, e cila ka ngarkuar disa prej institucioneve që përbën autoritetin portual që të merret me këtë çështje, pra me përpunimin, me sistemimin, me sigurinë maksimale të kësaj ngarkese, që si thash, ka të bëjë me mbetje teknologjike të industrisë prodhimit çelikut në Elbasan. Mirë, sqarojmë edhe diçka për ta risjellë vëmendjen, në fakt sepse është një ngjarje kohëve të fundit, nga momenti i ankorimit çfarë ndodh pastaj me ngarkesën? Do të jetë totalisht në, le të themi, patronazh edhe në mbikëqyrjen e prokurorisë apo jo? Jo, prokuroria ka caktuar të tjerat për të kthyer, ka dhënë detyra institucione siç thash, autoritetit portual, doganës, policisë kufitare, policisë portit për të marrë me gjithë zbatimin e vendimit të sekuestros preventive që është bërë kësaj ngarkese. Dhe siç e thash më përpara, ende nuk është përcaktuar nëse ngarkesa do qëndron në një nga kalatat e portit apo do zhvendoset jashtë portit në një sipërfaqe të ruajtur, të mbrojtur dhe që siguron gjitha kushtet për të cilat ka kërkuar prokuroria e Durrësit. E qartë. Mirë, të falenderoj për këtë raportim. Kisha Artur Korrikun në këtë lidhje live nga Durrësi, ku pritet të nisin procedurat për ankorimin e anijes Molive, cila dyshohet se
ka mbetje të rrezikshme, ajo prej 5 ditësh ndodhet në rad, mbetet për të kuptuar më pas se si do të menaxhohet e gjithë situata me momentin e ankorimit të mundshëm të saj. Pra do të qëndroj në ambientet e brendshme të perimetrit portuale, apo do të shkoj në një vend magazinim tjetër.